Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jemi rikthyer në studio dhe kemi një çift mjaft simpatik. Do flasim për një dasmë mjaft të bukur, mjaft të madhe, por dasma ka të mia dhe të qija të veta. Këtë nga e diti nga përbërë personale, po? Jo, se marrë për akoma, po më tha çifti këtu. Pse që ka dhe, më thëmë... Po do t'i themi rrugës. Ka vetëm të mira dasma, nuk ka gjëra të kia, po jo. Ashtu mendoj edhe unë, ndoshta partneri im. Pas dasma, okay. Pas dasma. Përveç se lodhjes. U lodhët, da. E cila pa tjetër normalisht. Kur lodhjes, fatë kisë, dasma? Me... Ti prezentoj? 21 gusht. E, ishte një gusht, pa mirë, keni kohë, do më thënë, unë ta se një gjyru nga dasma. Po, jemi ambientuar dhe një stabilizuar. Ju jemi ambientuar me kohë, sepse jeni njohur pikërisht nga ambienti juaj i punës, a? Po, është. Është e vështirë që gruan ta kesh edhe kolege, edhe bashorte? Po. Mos e shi. Pse po? Kelima mos e shi në si Arbioli. Arbiol Darda dhe Kelima Kotarja janë qitë bashkë shortësh, por edhe kolegë bashkë, se ti Arbioli e një ndër koreografët më të njohur këtu në vëndin tonë. Dhe sa mirë që pas të e që ndronjë një menagjere kaq e zonja sa Kelima. Sa mirë, do. Sa bukur fleta. Ne nuk e dinim që pas kemi pas edhe ne gratë menagjere. Do më ti ma ke legët, do më kjo që e ka historija. Kuptoha. Sa vite keni që fillimisht punoni bashkë dhe pas ta i si lindi shkëndia midis jush brënda punës? Thëmë sinqertën, Kelima ka ardhur si rjedhë e dy kushërëve të veta të cilën soli në akademi dhe normalisht duke para të intensitetin dhe energjinë madhe që ishte në palesër, vendosi që të kërcente dhe ajo. Dhe të kësa po kërcente në ko karantina, sa shkërcete dhe unë fa nga tru. Në ko karantina dhe më thënë njerë ju, që të bëjë, jemi, është karantina. Po pra, po imagino dhe me thënë. Unë atë ko shkoja në punë, apo isha martu, po. Dhe filluat kërcenit, po ti besoj avurës së një parë. Dhe filluat kërcenit, për që më kërë. Nëse, këtë nuk është dita e. Dhe në gjesi, po. Nuk është dita e për shtashme, do. Një dita e leo. O kërë emocionu nga historija. Ku që avurës së një parë, kujt? A për Arbioli? Ti Arbiol? Pa tjetër, normalisht. Po qëfar pe, për shëmull, të Kelima? Përveç emri që ka shumë veçan dhe së kam të digjuar. Ta shpegur në emri. Kelima është personaj filmi, tek filmi Arritën Titanët. Aaaa, me Mariano Gjema. Ue, ku të vajti mëndja? Kolejt të shimë, vjen keqë, nuk kemi kotë këtu. I vetë mi filmi Giuliano Gjemës që dhe mund shifet, kuptonë për jo. Ue, Kelima. Dashuria atyre ka qenë... Po, Kelima jonë duket se është me bukur se Kelima e Gjulianës. Këte e di Arbiolis. Nuk shumë ndojë dhe. Nuk ka diskutim. Ndërsa Arbioli është me emër me Arb, me rënjë kështu. A, rënjë? Po. Po. Mund t'ishte kështu me sushore Real Madridit, po Arbioli është ja. Por aktu. Jam filmus i Shqipërisë, që në regjë. Filmus i Shqipërisë. Vendi gjitha duke që të më të ndjali qeti, ratuar, këshu ka qenë dhe pare se sa të në shush kontratën? Zotja bërë horror. Unë emocionohem, tu ja bërë të rrë. Ti pse emocionohesh? Ishtë që të rrë shumë e bukur, dashuri dhe shkojnë shumë bashkë, mashallah. Falim dhe. Po pra, po, janë dhe të ri, janë të bukur, kanë punë të tyre, dhe më kanë zjetë të bëjnë jetën, a zhuzi që duhe. Kelima, kur e ndjeve në sup shikimin e veçantë të një djali që e kishte seriozisht? Kur më pregu. Kur të pregu. Shiko, nuk ishte Arbioli vetëmi që e kishte. Pa. Tari vëllëgjerit falara. Dukej, do me thëmë vjeri që kishte një shkëndile, të themi atë mes nesh. Dhe unë i kisha vërë shikimet e profesorit në atë kohë. Pse këshu i thëmë? Që ishin qikë më... Fokusuar ake unë se bisa tjetër e klasës. Ishin gëllja. Ishin pak më ngulmuse, e? Ishin pak më ngulmuse, si shikime. E, pra. Dhe po mendoja me vete, kjo këshu i shikon gjithë? A ishte vështirë të amposhe konkurencen, se aty normalisht. Duhet këtë pas dhe gocët tjera, dhe me thunë. Nuk i kam parë ku gocët akademisë. O, janë ato që i oqim nga kursi, shkonë. Ja, ja. Tani,
këto që thonë edhe brezi juj, zakonisht, flutra në stomak, i ndjeve në i moment saktuar? Kopsht zoologjik. Se unë kam i pyetur, si janë flutra në stomak? I kënë tjerë, di kolegë, i kënë tjerë. Kënë tjerë? Kemi qenë të dy. Nuk e më bandë me ndonjë. Prit një sekundë. Një kamarieri dhe sjellë pjatën me pasta, me ravioli, unë që ka qenë, flutra në stomak. A i e të emocion. A i e emocion. A shurë. Dhe në këtë fazën e fshetësisë mlidhje, sa këndonjë? Thëmë sinqertën, çdo gjë ka nisur adin, çdo gjë spontane, normalisht thashtë momenti ku Kelima sillte të dy gushirat e saj, ne në kohë karantinë edhe flisnim, dhe Kelima duke qënë që dë njerë flisnim, zjodhi që të bëndë edhe mësim, dhe normalisht dëshiron të që të bëndë të orë private dhe bëndë i morë online, kur unë i shpigoja nga shpia, adin i epja koreografini që jetë tutorialet, të kësa unë që jetë tutorialet. Në kërë që jetë tutorialet, Kelima mbidhe me ta shpisi. Unë që jetë tutorialet. Eshte vërtej dhe bëndë të skrimshot. Edhe unë me volë një kam marrë veshtë të gjitha të skrimshot. Unë i the, paci me i paci, dhe ndërkohë kap të zemrë dhe qëtë është që amë qëtë zemrë. Unë ndërkohë ma t'i demë, se normalisht të një fare. Po, pra po. Nuk është se ka fasur ato shkëndia dhe fjumë. Pra po, ishi i pa fajshur ti. E thash mirë, pra njësën të kërcenin. Po, pra po, shumë mirë. Dhe pastaj filluan të kërcenin. Mua më intereson momentin e parë, kur doli ai i qeverisë dhe tha, sot lejohen gratë me fëmijë për të bo shëtitje. Ti, kë fëmijë more, Kelima? Ja, unë vesha me parukë. E, kuptova. Po, mirë, histori që vjen nga izolimi, apo jo? Po. Kjo ka qenë periuda ime më e bukur në jetë. Thëmë sinqerët dhe për mua. Sëpse nuk e takova asë një ditë, kolegu. Për ju të qëtësie. Po, pra, po. Po, Arbjord, po përë që të përqyshte? Pa tjetër, mendoj që ishte, jo vetëm për mua, po për gjithë, në një këndështërim tjetër po të marim, sëpse qëndrimi me familjen, qëtësia jo dhe shpirtërore, fizike, lodhja, gjithë do gjithë, më thënë, ishte shumë e qetë. Pavarësisht që une kam studion shumë afrë me shtëpinë e prindërve dhe normalisht e gjeja të një orarshën për të ushtruar dhe mendoj që një nga progreset e mija më të mdhaj ka që në kohë në karantines të kësa unë merja leksione online me vendet europiane dhe normalisht shkoja dhe i ktheja në praktik në studio dhe pa tjetër ishte ajo rutina e bukur që zgjohesh bëjes tërvitjen. Mërë shë leksione, qëndrojë pra në prindëve, shikojë ndë një film e tjerë më randë. Ndërse ta një bënë që nga karantina, që një një bërë për malë. Po të dush, ka mund sa viruse që ti... Bismillah. Ti shpërndajnë. Ska në bërë për virusë, po të dush, të më dhe në gjofë se do që të izolohesh, njofë njëri në unë tek si e ka e spa? Kë? Du. Du, du. Qërë, që të izolohesh? Do të kemi parës. Ja, jo, mos të raftë. Hoteli quat Seven Windows. Arbjoll, ti ke studuar për balet? Mund të themi për balet jo, por më rrëmë në hip-hop New Style, shkollës rep, pa tjetër që po edhe jemi certifikuar. Një nga to është dhe Hip-Hop International, dhe cilë është një nga kompanit më mdhaja më botë. Ne jemi Champions të World of Dance, e cila është me direktor, patent me direktor Jennifer Lopez, ku jo vetëm Shqipëri që është bërë si patent dhe kemi fituar qymën e parë, por është bërë dhe në vendet fëqinjër, konkretisht në Greqi, ku në qindra, apo më themi, mira kërcimtarë, normalisht ne kemi marrë qymën e parë dhe me modesti mund të themi që jemi Shqiptarë dhe vetëm që kemi konkuruar në World of Dance të botës, ka dhe Shqiptarë tjerë cilën kanë konkuruar, por ne kemi marrë qëmimin e parë, dhe momentalisht jemi të parët dhe të vetëmi që kemi marrë qëmimin e parë. Super. Po, ti i di e këtë gjëra për parë, apo e zbëllohë rrugët? Këto erdhën pasi u njoha me Kelin dhe normalisht... Ja, dollëm këtë tema i dhe preferuar. Kelima është Hajmalia. Që kur më ka marrë mu i ka ardhi Fatima. Një mbarësi e madhe njëtë, nuk e di. Kelima kështu e të gjithmonë, sarë dalim, sarë gjojmë, adin shpenzojmë ose i gjime pushime, më thotë që edhe
pa din... Sa erë dalim bashkë? Gjithmon dalim bashkëpunime, gjithmon. Sa erë dalim e të fillo telefonit, të kam thënë, si kam thënë gjithmon. Shpenzon e i legë me mu. Për të ka pun t'i mbetën që dhe trektare. Por, ti vetë, tani, nuk është e vetëm kërcen, ti mban dhe logarita për jo. Ta shi dikush duhet t'imbaj? Pa tjede, pa tjede. Dhe më thonë, tatimet kur vinë nuk takojnë Arbiolin, takojnë ty. E qartë. Nuk e lodhim kokën me tatimet ti. Kjo është gjë shumë e mirë, sepse para duhet t'ja besosh grave, që t'kesh mundësi t'ankohesh të shokët. Edhe ti jetosh një lumtur. Po pra. Ti jetosh e lumtur thotë. Ja shikojeni kolegun sa i qetë është. Në paqe. Je si gjuna. Më kujtua edhe mua, domethënë që mësiu, sa vjet keni ju? 5 vite. 5 vite. Edhe 2 vite keni për të përvuar krizën më të fortë. Shtat krizë. Krizë shtatëvjeçare. Sa i qetë është. Domethënë, po ti ngajti. Dhe viza fëndit, jo, unë s'kam kaluar. Po pra, teorikisht e mirë, praktikisht e dobet. Keni pasur grindje me qëra fjalla, dhe më thëmë? Po. Pa tjetër që po. Mendoj që edhe kur je në një pun dhe ndam në të njëti në vend gjithë ditës, ne përthuaj se 90% jemi bashkë dhe normalisht kemi edhe këto luatjet. Se s'mon të themi gjithë kohës që jemi super mirë, por është më mirë ku ka këtë luatje, sa rrinë kupton dhe rëndësin e njëri tjeder. Shri që mendoj që më mirë kur në dhe. Me sa kuptoj, me atë që thot Arbioli, ke Lima, është që sa erë grindeni fiton t'i, apo jo? Pa diskutim. Pa diskutim. Si është e gjithmon gratë kanë të drejtë. Fiton a i që ka të drejtë. A i ka të drejtë. Pse keni ju gjithmon të drejtë? Pse keni ju gjithmon të drejtë? Pse të njëtën gjë ke vetin? Jo vetë mund, por dhe kolegu që ditën e premte, në orën 19, dojtë në teatrin Skampa me stand-upin 50 papak, dhe ku thotë her pasere që vendimet në shtëpinë e ti i merë aji. Vendimet e parëndësishme, në shtëpi i merë ajo. Për shumë, si me blej shtëpi. E vendimi i parëndësishme, e merë ajo. E me guja. Ama do vidita që dhe unë do marrë i vendim. Ska ardha koma, se gjitha vendimit kanë qenë të nërvarnë. Kismet. Tani, si ishte kjo puna e dasmës? Jo, do kalim të propozimi se i kethyre prap regullat e karantinës ti. Ama. A, disi. Mund të themi në thojza, po mund të themi të një se ka kaluar. Fantastik në Dubai. Në fakt, masi bë fejesën, ishte... Fejesën e bëtë online? Jo, jo. Dhe tutorial aty. How to. Ishte e bubër. Basi bëm fejesën. Normalisht, preja dëshirën që të bënë një ustim, por që ishte pak situate sikleshme, sepse sa ishte kaluar karantina dhe... Normalisht që gjithë gjë ishte e hapur me pak sakrifica dhe mund të arritëm që t'iknim dhe... Dhe në Dubai. Po dhe... Një nga ti se prisje që të propozonte? Jo, ne nuk ishim shkëmbyrë unaza takohme në fakt në të periudhë, thjeshtë e kishim lidhjen familjare dhe e kishim lënë që t'a bënim shkëmbimin e unazave në gusht. Në gusht, po. Në atë periudhë që ikëm ne ishte muaj prill dhe nuk e kisha fare i denë, se duke qënë se e kishim darë për në gusht. Nuk me ndova që dhe më bënd të këtë surprizën. Ne shojmë që ti po qanë se të mori 4 mujë liri. A i Mohamed Pre, po aktonte si kur ishte së murë aty dhe unë isha gjatë gjithë kostë, po ta vini rejanë të aparat së të mullë aty në tokë, që unë i kisha marë për te. Në fakt, më kisha dhe disa mi që rrëtë rrotu dhe Kelima ka një natyrë që kur diçka nuk funksionon, tensionohet shumë. Të më thonë, e përjeton shumë dhe unë kisha gjatë gjithë rrugës, që bëja si i smurë, se nuk është më jam shumë tifoz i makinave dhe ne patëm... Adin ishim fut në një makinë, kura ishte këshu The King of Safari, dhe bëndë të shmenduria, sinqerisht në vërte të shmenduria. Dhe ne që vetëm ishim bajë që thëshon, o jam keqë, po mërë mend, po mërë mbajë. Kësë të rëmë naza? Po, dhe jo, e kësha sigurar mi. Se isha veshur ma të veshën këshu adinë dhe... Do me thëmë, të gënje, o tha jam sheik edhe ti Tash po!
Është moment shumë i bukur. Shumë ka qaj goca, më thon drejt. Kush u xhiroi? Kush u xhiroi? Sa duket po. Tash është një nga miqtë tan. Ja madje kemi edhe një tjetër që po e xhiron nga krahu tjetër. Po. Dhe pas ke marrë gjitha masat, domethënë. Po, po, patjetër. Dhe edhe ka pas vendosë se ka qenë pandemi, vendosni maskat siç duhet, po, të mjekra, të gjithë maskat. Domethënë ti morë edhe miqtë. Doja të dëgjoj ajo poja, prandaj. Jo. Apo ishin atje. Ndodhen çdo gjë rastësisht. Rastësisht. Po, po, është vërtet, çdo gjë rastësisht. Në fakt një nga ato ishte edhe një çift që sapo u njohëm dhe domthonë që kur jemi fëmijë deri tani kemi mbajtur lidhje shumë. O sa mirë. Shumë të mira dhe madje ata gjithmonë bëjnë shaka se i thonë Kelimës Qaramande. Por që nuk e priste se ne po kërkonin pastamol, luj, a dinë unë aty se nuk është gjithë pjesa. Isha shtrirë dhe si edhe po bëja tamam rolin sikur me vërtet kam a din një dhimbje që s'po e duroja dot, do kjo që po më thoshte gjë gjithë. Si lautaro kur dëgohet. Kjo po më thoshte ku të gjej spitalin tani me shkretë të tjera sa din si shumë e veçantë. Ku tim shumë i bukur. Po, ke ngarku shumë më shumë. Se ke marr veten akoma pa mim. A jam akoma kështu si si. Sa herë që shef pamë. Jo, është shumë e bukur kjo gjë, sepse mbas martesë fillon qan Arbioli. Kjo është tjetër histori. Që gjithashtu ta nxjerr pak ato vlefi tim, çaj kjo në fillim edhe. Kole kur ke qapër të fut? Do ma jo. Jo tani, jo tani, jo tani. Nëse do. Ja gjëra që ndodhin. Si dalin notët ka shpejt. Kolegun kur i thon. Ne kemi propozuar me Daj. Kemi çu Daj. Po. Po normal që do të çosh Daj. Daj në madh, apo jo? Apo ka pas punë Daj madh aty dhe ke çu Daj në vesh. Tani pas sa kohë është erdhi Dasma? Pas propozimit sa kohë ndodhi në prill, të në fundi i pandemisë. Po, Dasma ndodhi në gusht. Jo në gusht, ja. Ngushtë dole? Tani, pra, pas në dajun disa. Me 21 dhe 22, normalisht, normalisht. 2 vite. Do më thonë këtë sezon verë që kalua. Po, po ishte një dasë madhështore. Ke kërcyer sa... Si morët lejemë, se ishte të holi i cijas. Si dasë. Normalisht duke ditu që jemi kërcimtarë, adin... Përpiqemi që të paktën nga ana jonë apo zhanrit ton të bëjmë maksimumin. Ktu është një video në fakt, kjo është bërë shumë virale dhe Kelima nuk e ka ditur që unë do e kërceja, sepse kisha një situatë jo të mirë me veten diku 7-8 ditë përpara dhe me zi kam veshur kputucët dhe rrobat të sinqertë. Atë nuk i tregon veten fare. Jo, sepse kam qenë i mpirë dhe kam bërë 5 gjilpëra. 5 gjilpëra? Po, dhe kam pas këmbën e majtë gjithë kohës të mpirë dhe po ta shikoni me vëmendje këmbë e majtë me vizë për pak se djatha. Dhe do më thënë aty ka qenë për jo në momentin e mpirjes komplet këmbës. Por që kjo nuk e priste dhe kemi kur bënim prova me mërë të gjithë kohës me kamër, sepse Kelima nuk është xheloze, por ka një natyrë që duhet di ku do që. Ja tani ne po shohim një po shohim këmbën tënde dhe çfarë të ka ndodhur. Kelima s'e ke dashur bashkësi, jo. Në fakt humba kontrollin, them sinqertën. Isha me motor, a din. Ah, koleg thuaj 3 mirat e motorit se duhet i dëgjoj edhe Kelima jep. Jo, jo, un ja them çdo ditë. Jo, kemi kolegu specialist të 3 mirat e motorit. Po të lutem. 3 gëzimet e motorit. 3 gëzimet, 3 gëzimet e mëdha të motorit. Gëzimi i parë është kur e blen motorin, a u gëzove kur e blen? Po, sa i lumtur do. Gëzimi i dytë është kur del nga spitali, ordo. Dhe gëzimi i tretë, a e ke provu, a e ke shit? Kur e shet motorin, është gëzimi. Është vërtet. Po pra, ti nuk hypen motor me të, apo? Jo. Edhe më lut. Po nuk është se kam një motor të ndrejtën, po kemi motorat e kolegëve, koreografëve që kemi në akademi. Dhe në fakt aty po shkonim nga një akademi në akademin tjetër, se përpara se të martohesh, o thash të sistemoj gjithë akademit që të paktën të bëjë një 3-4 ditë pushim pas dasme, sepse fillonte sezoni. Shtator dhe po shkoja nga njëra akademi në akademi tjetër. Dhe u rëzove si pa dashi. Edhe unë pa kontrolin. Dhe më miki, unë me kontrolin e brave këmë. Kështë di që që të ka bodo, po si do bimë shumë, dasme tjetë, tjera. Por, unë do të mësoj të disa mënyra që të shpëtosh nga këj halë. Falinderit. Qëhet mënyra e goshtës. Ke prasysh kur luni me pinca? Pa. Që ishte ajo goshta të dru? Që po gomat? Sa herë, kur ishe të parkuar, nuk ka rëndësi të kujtë janë motorat, ti që poj? Së ma interesën parë të kujtë janë, po. Dhe janë regullë, dhe mënë se, dhe ti o qunë nuk do hypë shusë, sepse ne kemi dhe një pyetje këtu në emision, dhe mënë. Që do bëdhesh kur të rritesh?
Dhe kështu me po vazhdojmë. Një star i madh. Shumë mirë se çfarë bën. Star i madh. Të vjen një star apo. Pas ka qenë vërtet një plagë goxha e madhe. Në fakt them sinqertën askush nuk e ka ditur dhe është hera e parë cilën po. Po pesë gjilpëra për të virë këmbën. Duhet kërcë. Kur e kam hequr kputën, dingora 3 mëngjesit sinqerisht aty nishte kishte krijuar një stres qau komplet poshtë që unë se ndjeja teksa ajo. Dhe ishte në pier dhe normalisht vetëm unë e di çka më heq ato 5-6 orë mbas jo çka kputën si ishte vetëm pas dhe dhimbje brapa patjetër pa dhe ne unë kisha dhimbje në gjithë trupin në fakt vetëm ajo është dukur por unë kam pasur të gjithë trupin vetëm zoti më shfutoi aty në kokë. Do të bëj një pyetje profesionale, domethënë ky kërcimi që sapo pam ishte hip hop apo jo? Jo, kjo është vallja kuksit, nga që ne kemi atëre hip hopin e kemi shmikur në kuks. Dasna veriu. Po brapa, shumë e bukur. Edhe koreografia ishte e mrekullueshme. Shumë e bukur, po. Ka manit. Po ti si e çuditë? Po ti si e çuditë pastaj? Unë në fakt është e bukur të kjo. Ne kemi bërë dy dasma të ndara, po normal. Unë surprizën e bëra tek dasma ime. Dhe edhe çë surprizë, sinqerisht. Çfarë ndodhi? Edhe ti nuk e prista. Unë organizova një surprizë të vogël me disa nga vajzat e akademisë. Që surprizja fare, dhe kur i pasha dit në dasëm, doja që t'i thoja e Limës, ore, një koj, okej që i kiftuar për shoqe, po a mendon që i kja i shoqe në ngushtë sa për t'i fëtuar në dasëm, do më sëpse bëj fjallë që në dasëm e Limës është akome me madhë. Edhe unë që, po, edhe ndërko, dhe adim kur doli edhe po ja bëja që ju të rëgojë unë, si të keni të rëgojë. Unë përkërsia aty dhe kisha halin se kishte bërë të më thënë, qik më këtej. Qik më ndej. Për bënde kritika. Kisha anë e koreografisë, dhe kisha anë e koreografisë. Mirë, atërë, kjo është historime, dhe të jeshtë zavënisht e bukur, dhe shumë shëndechme. Shumë shëndechme. Përveç momentit, kër i motorit, është gjithë gjithë shëndechme. Nuk do të hipë, asa. Nuk do të hipë. Tani, sa herë e kërcenon për punë në motorit, dhe sa herë nuk e kem bajtu fjallin, se edhe mund ta kërcenosh o motorin o mua, për shumë. Si nuk më paskaro me indja. Bravo. Tani i ku motori njëre për gjithmonë. Apo jo, kolegë, kjo është kërcenim që duhet të mbështesim. Po, bravo. Duhet të sponsorizohet. Ajo imi se bëndo, se unë s'kam që kur motor, kështë që. Kam shpëtu. Kjo është një gjë e vogët, por e sigur. Ta tere, me që kemi Fabin këtu, dhe Fabi merë nga eksperienca juaj. E para punës, Fabi, registrohu në i ku skërcimi. Hapi parë. Po, unë di përcej. E dyta, tutorial. Orë private. Orë private. Dhe e treta, kur shkosh në Dubai, ta di se e hanë. Ju falenderojmë shumë, ju rënë gjithë mira, të jeni shumë të mirë. Po muaj mjalë t'i bët, apo sula këmba për t'i këmë plashtë? Për spital, se kishe këmba, dhe më. Se nuk pëtëm. Pa tjeder që po, Dubai. Kuj, dy vendet ndryshme, në fakt. Ishim në Greqi dhe në Holland. Okej. O, sa mirë. Holland fresk për këmbën, se ishte djegur. Fresk për këmbën, zekë për këmbën. Dërsa në Greqi e kundur. Në Greqi keni thuj pjata, në siguritë. Pra ndaj, urojmë gjithë mirat, paqen një familjet bukur kështu si qeni vetë, të qeshur të mirë, dhe edhe mosaroni, me mënd kokë. Shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Kolegë, bëu gati se do vinë ata të takuendos. Kjo bërë një shkollë? Edhe sot s'pas kam qef në rrath një rritë. Të ka marrë obdysha mërë në bajnës. Kjo marrë obdysha.